Horoskopi ditor e premte, 13 maj 2022. Dashi, përfitoni nga çdo mundësi që do t'ju jepet sot për të bërë disa ndryshime në jetën tuaj në çift. Do të mund të largoni problemet e mëdha që keni patur dhe të vendosni më tepër mirëkuptim. Beqarët do të kenë sukses dhe kjo do e shtojë egon e tyre. Personi që do të takoni do të zërë një vend të rëndësishëm në lidhjen tuaj. Mos e përzieni dashurinë me financat, sepse do t'i humbisni të dyja një herësh. Demi, këshilla për ju sot është mendoni të diskutoni sa më shumë për gjithçka me partnerin tuaj përpara se të merrni vendime të rëndësishme. Beqarët do të kenë takime dhe mund të krijojnë lidhje, por ka shumë pak mundësi që ajo të vazhdojë për shumë kohë. Edhe pse jeni partizan të progresit në planin financiar, sot nuk duhet të ndërmerrni më shumë rreziqe se sa duhet. Kujdes. Binjakët, sot do e shihni në sy atë që keni në krah. Vëmendja do t'jetë maksimale dhe ati do i pëlqejë kjo gjë. Filloni ndonjë projekt të përbashkët dhe bëni ndonjë plan për të ardhmen. Beqarët do t'jenë sharmant, mos u mërzitni nëse ai që pëlqeni nuk do t'ju propozojë më njëherë. Të ardhurat do të fillojnë të dobësohen dal nga dal. Nëse jeni në punë, do të merrni një shpërblim i cili do t'ju ndihmojë disi. Gaforia, ka shumë mundësi që marrëdhënia me partnerin tuaj të përmirësohet ndjeshëm sot. Mundohuni të shfrytëzoni sa të mundni këtë mundësi. Beqarët fal yjeve do të kenë nevojë për më shumë siguri përpara se të fillojnë një lidhje. Prisni edhe pak kohë sepse do të arrini atje ku doni. Financat do të jenë shumë të mira dhe do të mund të bëni edhe investimet që kishit menduar prej kohësh. Ditë e mirë. Luani, planetët do të bëhen bashkë sot dhe do t'ju ndihmojnë të zgjidhni dhe problemet më të vogla që kishin ekzistuar në jetën tuaj në çift. Bashkëpunimi dhe komunikimi do të rriten ndjeshëm. Beqarët do të jenë më të shoqërueshëm dhe më të hapur se më parë. Përpasoj, mundësitë për takime do të jenë edhe më të mëdha. Në sektorin financiar do të keni tronditje sepse po shpenzoni shumë. Virgjëresha, një ditë e lodhshme dhe e mërzitshme kjo e sotmja për jetën në çift. Nëse jetoni bashkë, gjeni kohën e duhur për të biseduar me qetësi dhe duke patur kujdes. Zemra juaj është e lirë, lërini të tjerët ju joshin dhe mos hezitoni as ju vetë të luani me sharmin që keni. Yjet do t'ju ofrojnë mbrojtjen e tyre në planin financiar. Do t'jeni të zotët të ruani ekuilibrin dhe të mos shpenzoni me sy mbyllur. Peshorja, yjet do të udhëheqin shpirtin tuaj dhe do t'ju bëjnë më idealist se kur. Do t'jepni shumë nga vetja dhe do të bëni sakrifica që partneri të ndihet si në ëndër, edhe ai do t'ju kushtojë vëmendjen që ju dëshironi. Për beqarët do të ketë një takim interesant. Përfitoni nëse doni të përjetoni kënaqësitë. Edhe pse buxheti nuk do të ketë probleme, mos u hithni me sy mbyllur në detin e shpenzimeve. Akrepi, edhe pse këto ditët e fundit lidhja juaj me partnerin ka patur disa probleme, sot gjithçka do të ndryshojë. Harmonia do të fillojë pak e nga pak të futet në jetën tuaj dhe ju do të ndiheni më mirë. Beqarët është më mirë të mos ndërmarrin asnjë iniciativë për të lidhur sepse do të zhgënjehen dhe do të lundohen. Prisni edhe disa ditë. Asgjë nuk do të jetë shumë e thjeshtë në sektorin financiar. Duhet maturi. Shigjetari, me mbështetjen e hënës, dashuria për ju do të shkojë më së miri. Programi çifteve do të jetë i mbushur me orë pasionante dhe mjaft të këndshme. Shfrytëzojeni ditën. Beqarët do të përfitojnë shumë nga liria e tyre dhe disa mund të kenë edhe ndonjë aventurë sharmante. Tregohuni vigjilent dhe mos besoni tek lojrat e fatit. Në të kundërt do të humbisni shumë. Shmangni surprizat e këqija. Bricjapi, nëse mundoheni me shpirt të rregulloni marrëdhënien me partnerin tuaj, do të mund të arrini atje ku dëshironi. Dita duket premtuese. Beqarët do të jenë shumë selektiv në dashuri dhe askush nga ata që do të takojnë nuk do t'i pëlqejë për të filluar një histori. Në planin financiar shmangni marrjen e vendimeve të pamenduara sepse do të pendoheni shumë shpejt. Mundohuni të vendosni një ekuilibër. Ujori,
Do të kuptoheni shumë mirë për gjithçka me partnerin tuaj sot. Marrëdhënia juaj do të thellohet edhe më shumë dhe do të merrni një vendim të rëndësishëm. Beqarët do të kalojnë një ditë të mirë edhe pse nuk do të gjejnë personin që aq shumë kanë kërkuar. Në sektorin financiar duhet të tregojeni më të arsyeshëm sepse ka rrezik të tronditni ekuilibrin. Nëse nuk merrni masa që tani do të keni patjetër probleme. Peshqit. Nëse jeni të lumtur në lidhjen tuaj, asgjë nuk do të mund të prish atmosferën që keni krijuar. Pasion, entuziazëm dhe mirëkuptim. Beqarët duhet të përfitojnë sa të mundin nga liria që kanë, sepse do e kërkoni atë dhe nuk do e gjeni më. Do të kryeni transakcione shumë të mira financiare sot, të cilat do t'ju bëjnë të ndiheni mirë. Edhe pse buxheti do t'jetë i stabilizuar, shmangini rreziqet të mëdha.